Partia Republikane nuk ka shprehur asnjë rezervë sulm ndaj vëzhgimit të zgjedhjeve nga institucionet ndërkombëtare dhe në ndryshim nga demokratët, kryetari i Partisë Republikane Mediu shpreh sot se beson në vëzhgimin dhe monitorimin e drejtë dhe korrekt të zgjedhjeve nga institucionet ndërkombëtare, duke përfshirë këtu dhe Odirin, Institutin për të Drejtat e Njeriut pranë OSBE-s. Unë mendoj që manipulimet në Shqipëri do të jenë prezente, për vetë faktin sepse mungon autoriteti dhe kontrolli i shtetit në shumë zona rurale të Shqipërisë. Nga ana tjetër, të gjitha ajo pjesë e shoqërisë shqiptare e cila është angazhuar në korrupsionin dhe kontrabandën, që është interesuar për të ruajtur një statu quo politike, do të jetë po ashtu interesuar për të ushtruar presion dhe për të bler votën e qytetarëve shqiptarë.